Kryeministri Edi Rama premtoi para fushatës gjedhore për rekonstruksionin e urës së mesit, por ashtu si shumë gjëra të tjera edhe rekonstruksioni i urës së mesit do të mbetë thjesht një premtim. Ky monument kulture po degradon dita ditës dhe në shumë pjesë të tij ka nisur të dëmtohet. Edhe banorët e zonës kërkojnë një vëmendje më të madhe ndaj urës së mesit, pasi në të kundër do të largohen edhe turistët e huaj. Sa duhet të mori paru me kanë se vin për jashtë ata, hajojnë lek. Su nuk ka puna se kja, bon e për shkojnë pun vet. Aty vin me pa prej shteteve tuja. Miri shala mat. Menimi jem është për me pas me insyre, me fjall me dhonë në përshërbim dur zvjetër, se kja është monument i vjetër, e kupten? Me dosh me i dhonë në shërbim edhe kja është maskala shkodër, si kja është me insyre, me fjall. Monument i vjetër për zonën e shkodër sonë, me fjall. Ta shërbim dënë, e dënë me pas edhe lomë, ma cika pas më për. Ma, shumë turista vinë, a i premtimet janë, inshallah, shpresojmë. Shpresojmë për më mirë. Përveç dëmtimit të saj, ura e mesit në hyrje është e mbushur me mbetje të ndryshme, çka krijon edhe një pamje të shëmtuar për ato që duan të bëjnë disa foto pranë kësaj ure.